Shumë Valentini në Interax. Bajader 2,85 €. Çokolat Momento 4,75 €. Ven Rosé 4,49 €. Gota Vere 2 Cop 2,65 €. Deodorant Dove 1,99 €. Set Nivea Body 3,79 €. Set La Rive 5,79 €. Set Parfum për Famra 3,99 €. Shampon Trupi Palmolive 8,99 €. Ari But 24,99 €. Këmisha për Famra 4,99 €. Farmerka për Meshkuj 12,90 €. Pantola për Famra 6,99 €. Elanke për Vajza 2,99 €. Çantë Krahu për Famra 4,99 €. Kulet Dore për Famra 1,49 €. Edhe shumë produkte të tjera do të gjeni në pletushkën Interex. Vizitoni paqen tonë në Facebook. Interex, ekstra lirë.